Sërish po përfliten shqiptarët në Angli, kryesisht nga media të vendase, të cilat në fakt thonë që janë duke përdorur metoda të reja për të marrë letrat angleze, kësaj herë duke përdorur gratë shtatzën. Sipas lajmeve të cilat kanë qarkulluar dhe më e fundit nga Daily Express, thuhet që vendësirët shqiptar po synojnë nënat shtatzënat, të cilat janë gatshme të regjistrojnë emigrantët si baballarët e fëmijëve të tyre të palindur ende. Kështu është shkruar së fundmi të Sun, por tek mediat e tjera. Reklamat e TikTokut janë duke u bërë thirrje për gratë të cilat në fakt kanë emrin e një azilkërkuesi, i cili është refuzuar në certifikatën e lindjes së foshnjës së tyre, dhe në këtë mënyrë këto gra mund të ndihmojnë emigrantët shqiptar të shkojnë atje dhe sigurisht të marrin letrat angleze. Sigurisht duhet thënë që në studion e Good Morning Albania se shpeshherë kemi diskutuar pjesën e metodave të ndryshme të cilat kanë ndjekur, nga gomonet, kamionët apo letrat të ndryshme të bashkimit familjar. Sot jemi në një tjetër fakt. Kati me fëmijën, për shembull një personazh që është ndarë, pasi ai duhet të kanë planifikuar që sigurisht të bëjnë emigrantëve palishëm. Pra, ndaj në TikTok, po ndajnë edhe biseda në WhatsApp. Kështu ka edhe herën e kaluar, Flori, me TikTokun. E vërtet. Eraldo Arlisa, kolegu ynë gazetar, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, Eraldo. Kemi gjithashtu Zak Garner Perkis, redaktori Daily Express. Good morning, Zak. Good morning, Zak. Good morning. Ta nisim me Zaku në fakt duke qenë se kanë qenë mediat edhe Sun edhe të Daily Express ku edhe vetë Zak punon, i cili ka shkruar edhe këto lajme. Zak, we are discussing about the Albanians, the news about from Daily Express and the Sun, which on their headlines wrote, migrant baby swindle, Albania gang target UK moms to be in a plot to register illegal migrants as their dads. What is happening? I lexova Zaku shpejt disa nga titujt kryesorë të mediave britanike, të cilat shpjegoni këtë ngjarje të cilën tham pak më përpara. Çfarë po ndodh në Britani? I mean, we know that people are very, very desperate to come to the UK and are willing to do all sorts of things to stay here, but this is the most remarkable scheme that I think I've come across. Zaku po thotë që në fakt emigrantët të cilët vinë në Britaninë janë në fakt njerëz të dëshpëruar dhe janë duke përpjekur në gjitha mënyrat që të gjejnë një rrugdalje, po edhe që të hyjnë në shtetin britanik. Please continue. Yes, so I mean, it's just remarkable. Obviously, it is known that kind of relationships have been used in the past and that payments been exchanged. But with children, this is another level, and obviously the consequences of this are so long-reaching because it's a whole person's life. Emigrantët shqiptarë kanë përdorur dhe metoda të tjera më përpara, thotë që sigurisht nuk i përshëndesin, por kësaj herë janë duke prekur edhe fëmijët, janë duke futur në mes edhe fëmijët, pra marrëdhëniet e tyre me fëmijët e të tjerëve. I think the thing that's really interesting with this is that in the UK we have a lot of focus on how effective our border force is and how effective the immigration is, but there are still always ways to get around it, although this is very extreme. Ky është një rast ekstrem, pavarësisht që në Britani ne shpesh jemi përpjekur për të kuptuar shkaqet, efektet e migracionit dhe sigurisht çfarë po ndodh edhe me situatën e emigracionit shqiptar në. Dhe një element tjetër që po gjithashtu është shumë i rëndësishëm, që është edhe debatet që kanë përfshirë në këto momente Londrën, debatet me Londrën edhe me Francën, mbi të gjitha se sa të fuqishme janë edhe policit në zonat kufitare për të ruajtur pikërisht këtë terren për shkak të emigracionit. But why, Zach, this new way now to get the documents? Getting into a relationship or getting the fatherhood from a single mom that it may be pregnant in UK? Pse kjo mënyrë në këto momente që djemtë shqiptar përpiqen të gjejnë një nënë beqare për të marrë atësinë e fëmijëve të tyre? I mean, it's a difficult question to ask. Obviously, it's seen as I would say cast iron, like a very strong way to stay in the UK if you have a child. I think the reference in the advert was to human rights legislation that we have in the UK, which is considered a very strong case. So the simple answer is
it seems like it would be effective. Zak thot që në fakt kjo është një pyetje vështirë për të përgjigjur, por nga ana tjetër ajo çfarë dihet është që duke përdorur këtë kartën e të qenurit babai një fëmijë i cili është britanik, pra ka pasaportën britanike, është mënyra më e mirë dhe më efektive për të hyrë në Britani, sepse këtu hyn edhe rregullat e konventave dhe ligjeve ndërkombëtare dhe kombëtare të Britanisë, të cilat lidhen me të drejtat e njerëzit dhe që sigurisht shihen si metoda më efikase që shqiptarët ta luajnë këtë lloj karte për të përfituar edhe dokumentat britanike. When this news on the Sun came out, have you ever heard about this new method? Kur doli ky lajm nëpër mediat britanike, se për shembull edhe Sun, kishe dëgjuar më përpara për këtë lloj metode? To be honest, when I saw this story, I was very skeptical about it. It's only since having conversations after reading it that I've been able to understand that yes, this is something that is happening. But it's definitely demonstrates the lengths at which people are willing to go to. The fact that we've only just found out about it now suggests that probably it has been going on in the background for a lot longer. Në fakt, Zaku, edhe në bisedën, edhe në përgjigjen e Florit, por edhe në momentin që ne kemi kontaktuar, ka thënë që ka qenë skeptik sa i përket vërtetësisë së këtyre lajmeve në fillimet e tij, sepse nuk e kishte hasur më përpara këtë lloj fenomeni apo këtë lloj metodologjie të re. Sërish thot ai që duhet diskutuar, duhet parë përveç faktit të leximit të këtyre lajmeve të cilat vijnë nga këto mediat britanike dhe sigurisht është një çështje shqetësuese. Pra e mban sërish aty. Në fakt dua të pyes pak edhe Raldon, më pas edhe Zakun po ashtu. Këto informacione janë postuar edhe në rrjetin social TikTok, është hera e dytë apo e tretë që flasim së bashku që zbulohen nëpërmjet TikTokut. Po, është vërtet që zbulohet publikisht nëpërmjet TikTokut, megjithatë që pas sulmit që qeveria britanike u bëri pjesës së emigrantëve në gomone që u përpoq që ta ndalonte atë pjesë të emigrimit ilegal, menjëherë shqiptarët menduan me metodat e tjera. Dhe kjo ishte metoda e vetme sa i përket faktit të marrjes së atësisë së një fëmije i cili do vinte në jetë nga gra shtatzëna, apo në raste të tjera kur nënat janë single, momentet që merr atësinë është vetëm mënyrë për të marrë dokumentat në qeverinë britanike, duke shfrytzuar hapësirën ligjore atje dhe nuk ka asnjë problem me shtetin britanik. Pra ta lejon hapësirën ligjore në Britani që ti të marrësh dokumentat nëse pranon atësinë. Pranon atësinë një fëmie dhe bësh kryefamiljar me dokumenta. Nuk është si sistemi amerikan për shembull Reldo, që në sistemin amerikan vërtet një nën mund të lindi fëmijën atje, fëmia mund të marrë pasaportën amerikane, po prindrit nuk e marrin këtë pasaport nëse nuk aplikon fëmia për ta, pra, nëse nuk arrin deri te 18 vjeç. Jo, nuk është e njëjta gjë, sigurisht kalon në disa nivele. Për të marrë pasaportën britanike, fillimisht merr një vizë 2 vjeçare, momentin që merr atësinë dhe bëhesh, po them, kryefamiljar me letra, dhe ligjet e Britanisë janë shumë lehtësuese sepse nuk të ndërhyjnë deri në intimitet. Tani kanë filluar të kuptojnë këtë metodë, po kërkojnë edhe testa DNA-jet momentin që lind fëmia, por kjo është metoda që kanë ndjekur shqiptarët. Po kërkojnë testa DNA për të vërtetuar nëse tani kanë filluar të kërkojnë edhe testa DNA duke parë, jo vetëm pasi është bërë publike mediatikisht, por qeveria britanike e ka të paktën 6 muaj që në fundit e ka këtë shqetësim, që është bërë së fundmi, po ju tregoj se si funksionon skema, ka 2 mënyra për të funksionuar skema, nuk është TikToku epiqendra e kësaj skeme. Ku bëhet reklama? Bëhet reklama se shqiptarët janë të zhurmshëm dhe kanë filluar ta kthesin biznesin në TikTok, por janë 2 mënyra kryesore. Ka disa persona të cilët janë angli, sepse edhe ditën e djeshme po diskutoja me disa mishë mi që jetojnë atje. Madje njëri prej tyre ka bërë këtë skem, edhe ka paguar 25.000 pound për ta bërë këtë skem. Ja ka dhënë nënës, besoj, nënës e cila ka qenë shtatzan. Ja ka dhënë një personi tjetër, to smugglerat, sekserat që bëjnë këtë skemën, të cilët gjenë gjithçka, gjenë nënën, e gjenë shtëpinë dhe në momentin që paguar rreth 25.000 pound, ti nuk ke nevojë të bësh asgjë tjetër. Një pyetje, me që jemi këtu te nëna. Ka edhe një mënyrë tjetër, momentin që shqiptarët shkojnë vetë drejt zonave të cilët janë të varfra në Londër, apo shkojnë drejt spitaleve, për të kuptuar nëse nënat i kanë fëmijët, nuk kanë baballarët e tyre, janë me probleme ekonomike, dhe në këtë mënyrë hynë në kontakt direkt me nënat. Ka pasur raste që kanë paguar me pak 5 apo 10.000 pound, duke shfrytzuar pasojat ekonomike për problemet ekonomike që kanë gratë atje, dhe në këtë mënyrë kanë filluar një bashkëtesë, po them, me dokumenta. Këtë duhet të pyesja Eraldo, në fakt, kur themi nëna single, janë nëna të cilat e kanë një të dashur apo një partner, por bien dakord që fëmijën ta regjistrojnë vetëm për çështjen e parave, apo janë nëna të cilat vërtet nuk e kanë një partner? Edhe ndoshta mund të nisë bashkëtesa në kuptimin
Kryesisht janë persona në vazhdimsi. Kryesisht janë persona të cilat kanë probleme të theksuara ekonomike dhe janë nëna të vetme të cilat kanë vështirësi ekonomike. Fillimisht marrin një vizë 2 vjeçare, pas 2 vitesh duhet që të ripërtëriten letrat, bëhet një duhet që kjo procedurë të ripërsëritet 4 herë për të shkuar te ajo që do thatë, që pas 8 vitesh marrë edhe pasaportën. Po në TikTok çfarë ndodhi? Çfarë u postua se po lexonte fakt Flori pak më përpara rastin e Katie. Në TikTok u postua një profil në TikTok që ishte konsulenca ligjore në Angli, në Londër, të cilë merrte përsipër që bënte pikërisht këtë skem. Domethënë që njerëzit shkonin, shkruanin atje dhe kundrejt pagesës së parave të merrnin këtë shërbim dhe të bëheshin me dokumenta. Ishte llogari false apo ishte vetë nëna? Këtë doja të kuptoj. Ishte vetë nëna e cila e kërkonte apo ishin seksierët e cilët postonin këtë lloj situate që kanë nëna të cilat ty duhet paguash x para për fituar atë? Janë seksierët gjithmonë, sepse edhe bisedat janë në shqip momentin që kontakton me to. Po janë këto seksierët të cilët gjejnë nënat single apo nëna shtatzëna për të lidhur pastaj me shqiptarët e tjerë të cilët janë nëna britanike apo dhe të huaja të cilat jetojnë atje dhe janë me, nuk e di, me vizë apo duhet të jenë se s'bën me pasaport britanike? Duhet të jenë patjetër me pasaport britanike në mënyrë që edhe shqiptarët në këtë mënyrë të marrin letrat, të marrin dokumentat. Fillimisht marrin vizën 2 vjeçare dhe pastaj tentojnë për pasaport. Zak, to just tell you what we were discussing with Heraldo, we were discussing about the advertisements on TikTok about how you can find a single mom in order then to go in Great Britain. He was explaining to us that some Albanians are paying £25,000 in order to be the dad of a single mom that needs as a stepfather. Yes. As the father. The money. Yeah, I think it's interesting because one of the reasons that this is because in the UK, Albania is considered a safe country, and actually a lot of the reaction to Albanian migrants coming over is because they're saying, oh, they're not leaving a war zone, they're not leaving a dangerous place. Në fakt, perceptimi që kanë britanikët për Shqipërinë është që Shqipëria në fakt është një vend i sigurt, ndaj edhe fakti që arsyeja sepse emigrantët kërkojnë azil apo duan të shkojnë në Britani nuk është një lloj arsye pra për të shkuar si të paligjshëm me ka fjalën, sepse Shqipëria ka sigurinë e saj. And so one of the reasons why you end up with quite extreme methods to stay is because the route perhaps to, if you come illegally, is going to be very, very difficult. So if you are able to find someone or something that you can make a legal case, then you might go with that. Arsyeja pse gjërat bëhen kaq ekstreme është për shkak të këtyre vështirësive që tashmë kanë shqiptarët për të depërtuar në Angli dhe tashmë ata përpiqen të gjejnë metoda të cilat janë të lishme për të paligjshmit për të hyrë në vend. But Zach, when I was reading even the news, honestly, there was something that I would not get it. So, there are people that do go as a tourist there and then apply to be to pose as a stepfather to an unborn child, or as a father of an unborn child, or there are immigrants who tried one way and apply at the home office, for example, and then after they as asylum seekers, and after they are like trying to do another way to get the documents. You know what I mean? Në fakt Flori është duke pyetur për metodën edhe statusin që cili shqiptar do të shkojë në Britani. Flori pyeti nëse janë ata azil kërkues cilët janë regjistruar fillimisht në zyrën e azil kërkuesve, apo janë njerëz të cilët shkojnë me një lloj vize, apo njerëz të cilët në fakt kërkojnë të jenë babai i një fëmie nga një nën vjeçare. Kjo është situata. Have they tried one way and if that's not successful, now they are trying another way? Mendojnë që kanë provuar fillimisht një rrugë tjetër dhe tashmë janë përballë faktit që duhet një rrugë tjetër, pra si kjo që të kalojnë në Britani? I think every case is different. One of the things that I know that a lot of people have the attitude is they will feel that they are illegal from the moment they go. So it would be difficult to know on each case what they would do, but I would think that if you feel as if you are illegal to begin with, then you might pursue a method like this because you already feel like you're outside of the law,
or the processes that you should go through. Zaku thot në fakt që ka metoda të ndryshme, ka raste të ndryshme dhe jo secili rast i ngjan tjetrit, por thot që këta emigrantë janë emigrantë të cilët faktikisht e kanë ditur çfarë është e palishme apo kanë qenë palishëm, ndaj janë duke përpjekur të gjejnë këto metoda të cilat në fakt t'ju japin edhe atë dritë njëshile për të hyrë në territorin britanik. Sa mund të kushtoj kjo, në cilat vlera flasim Raldo dhe njëherë? Te 25.000 pound. 25.000 pound. Është hapi i dytë që bëjnë emigrantët e paligjshëm. Emigrantët të cilët janë në Angli, bëjnë rrugën e parë me gomone, po them edhe në momentin që shkojnë në Angli, ato përpiqen të bëjnë dokumentacionin dhe gjejnë këto metoda alternative për të marrë letrat. 25.000 pound. Rruga me gomone, shpesh herë Raldo edhe vitin e shkuar dhe këtë vit kemi diskutuar në studion tonë për rrugën me kamion, me gomone, mënyrat të ndryshme të cilat po përdoren. Çfarë ka ndryshuar për shqiptarët, të cilët vazhdojnë të ndjekin këto rrugë palishme për të hyrë në Britani? Mendoj që ka ndryshuar shumë pak edhe shifrat sa i përket home office në Angli, sa i përket të ardhjes me gomone janë sërish të larta. Mendoj se vetëm këtë vit kanë qenë një numër prej 5.000 personash, të cilët kryesisht një pjesë shumë e madhe e tyre janë shqiptarë, të cilët kanë hyrë me gomone në Po lexoj dhe lajmin e në fakt 5.400, një rekord i ri madje është konsideruar. Fakti që është vetëm sa i përket emigrimit ilegal me gomone, flitet për ato persona të cilët janë kapur, sepse llogaritin se ka edhe gomona fatlume, po themi që nuk arrin të kapen nga policia. Megjithatë duhet të thënë edhe një detaj tjetër, sepse mediat angleze kanë gjithmonë një vëmendje të shtuar sa i përket shqiptarëve dhe komunitetit shqiptar. Komuniteti shqiptar nuk është vetëm për shembull negativ në Londër, sepse ne flasim për një komunitet me 500.000 persona të cilët vendosen 500.000 shqiptarë në Londër, por vetëm Londra është 9 milion persona, ndërkohë që Anglia është 55 milion banor. Shkojnë në gjithë Shqipëria atje, qoftë se gjithë do ishim kriminal, edhe 3 milion nga ne ishin kriminal, nuk është se do kishte ndikim aq të madh sa i përket kriminalitetit apo mënyrës se si e shesin. Ka pasur lajme të tilla për krimet, për shqetësime në komunitet të shqiptarëve të cilët grabisin, vjedhin, vrasin, pra përfshihen përveç faktit të emigracionit të palishëm, që janë shqetësues në komunitetin në Britanik. Patjetër që ka dhe shqiptarë të cilët merren me krime të tilla, patjetër që ka shqiptarë që merren me lëndë narkotike apo edhe me grabitje, por sërish edhe në aspekt kriminalitetin, në raport me popullsitë e tjera, po themi qoftë me afgan, qoftë me rus, qoftë me serbët, qoftë me kurdët, shqiptarët nuk janë dominant në krim në Angli. Është thjesht fakti që ne jemi shumë show-off. Ne e shfaqim vetëm në rrjetet sociale dhe kjo është arsyeja sepse kemi kaq shumë TikToku po na prish kapun. Po, edhe një gjë tjetër, për ta diskutuar pak me Zakun, ndoshta ta flasim edhe me Raldon më pas. Zak, is there any other route that now the immigrants are using to come to UK, not the most known one from France to London? Flori pyet nëse ka ndonjë rrugë tjetër tashme e cila po përdoret për kalimin e shqiptarëve nga Franca, si për shembull nga Franca në Angli, që është një nga më të zakonshmet. France, Anglia. I mean, what I would say is that there's still a lot of people coming over the channel. The boats are still coming. Ai thotë që vazhdojnë të vinë shumë njerëz nëpërmjet atij kanalit, shumë njerëz që përdorin gomonën për të kaluar drejt të Britanisë. I mean, every single day, the news desk that we have, we will get images of people coming up on dinghies. So it's that the gomone that is not stopping. Okay. I do think one of the interesting things to mention, though, is that these type of extreme methods to stay in the UK, it's not just within kind of like Albanian migrants that this is happening. There is very extreme stuff that happens with other groups as well. Në fakt, Zaku po na tregonte që çdo ditë ka informacione dhe lajme dhe fotografitë e emigrantëve të cilët janë duke kaluar nga Franca nëpërmjet kanalit drejt Britanisë me gomone, por ajo që Zak në fakt do të theksojë është që këto metoda ekstreme për të kaluar drejt Britanisë nuk janë metoda të përdorura vetëm nga emigrantë shqiptar, por dhe nga emigrantë dhe grupime të tjera të popujve të ndryshëm. I mean, one of the things I'll mention, so I did a story a couple of months back ago where I was speaking to an asylum seeker and he said people would change their gender, they would pretend that they were gay, they would change their religion. Sometimes they would even put insulting stuff to other religions like Islam in order to get hate comments to help their application. Zaku po na tregon për një rast i cili ka punuar muaj më përpara ku ka komunikuar me një azil kërkues, i cili ka thënë që për të gjetur metoda për të hyrë drejt Anglisë apo për të siguruar këtë dritë njëshile, ata kanë përdorur gjëra nga më të çuditshme, si për shembull kanë ndryshuar gjinin, nëse mund ta themi, kanë ndryshuar gjinin, janë
janë cilësuar si gay, kanë ndryshuar besimin fetar, madje kanë provokuar situata që të marrin komente fyese apo diskriminuese me urrëtie për të treguar që janë vulnerabël dhe për të treguar që janë të diskriminuar në mënyrë që të përfitojnë mundësinë për të hyrë në Britani. Is this asylum seekers in general methodology or it was an Albanian case? Është diçka që No, this was not Albanian. Jo, ky personi në fjalë nuk është një rast shqiptar, po flet për një rast i cili sigurisht ka qenë nga një azil kërkues. May I ask if it was successful? Mund të pyes nëse ishte suksesshme si metodë? Yeah. What I would say is that the authorities are strict. The reason that we've not heard about these kind of cases with the babies is because authorities are very effective at asking questions, at digging into it. You can't just put your name on a form and you're going to get away with it. They'll have to go further. Zaku thot në fakt autoritetet, tha jo një herë për këtë rast që nuk ishte i suksesshëm, duke thënë që autoritetet britanike janë mjaft strikte. Sa i përket rastit të bebeve nuk është shumë i dëgjuar në Britani, sepse autoritetet kanë qenë shumë të vëmendshëm për të qenë aty për të bërë ato testet e tyre, nuk e di ndoshta deri në analiza nëse kanë shkuar apo në teste ADN-je, për të vërtetuar që këta shqiptar apo këta emigrantë janë baballarët e fëmijëve të zonjave përkase, të cilat janë single zonjat beqare, sikurse janë quajtur. Okej. Ereldo, po flisnim pak për rrugët e ndryshme. Pra, rruga vazhdon ende që t'jetë kanali Francë-Angli, që t'jetë ajo më e kërkuara. Edhe më e lira. Edhe më e lira. Edhe më lira me gomone, por ka dhe rrugë tjetër që është nga Spanja. Spanja është një vend i cili... Spanja me kamion, paguajnë diku te 7.000 pound për shkuar në Angli. Është një vend i cili ka pasur së fundmi edhe përshëndrim nga policia spanjolle për ta ndaluar, por sërish ka mënyra alternative për shkuar nga Spanja në Angli. Ka destinacione të tjera, por kryesisht Franca dhe Spanja janë dy vendet të cilët bëjnë dërgimin e migrantëve. Eraldo, ndërkohë në temën e parë ne kishim një bisedë për klandestinët që kishin ardhur në Shqipëri dhe për shfrytëzonin si tranzit, dhe po flisnin për çështjen e veturës që ishin 8 persona në një makinë, dhe më kujtuar rasti Gomonës që kemi biseduar së bashku. Është një realitet edhe aty që janë si për njëri tjetrit, shumë afër njëri tjetrit, në kushte shumë të vështira. Patjetër, gomonat vazhdojnë të jenë jashtë kapaciteteve, janë persona, mund të jenë 40 apo 45 persona një gomone që ka kapacitet 18 deri në 20 persona maksimalisht, kështu që rrezikshmëria është shumë e madhe, siç ndodhi kjo fatkeqësi në Shqipëri. Ka pasur raste që edhe gomone ka pasur fatkeqësi me gomone. Fatmirësisht nuk kemi dëgjuar për viktima shqiptare deri tani, por ka pasur jo më larg se 2 javë më parë është mbytur një gomone me afgan. Edhe kanë humbur jetën disa persona, por kryesisht nga Turqia duke shkuar drejt Italisë në Lampedusa, që bëhet kalimin. Për të kuptuar sa e vështirë janë këto metoda, të cilat metoda ilegale që përdoren edhe nga shqiptarët fatkeqësisht. A përdoret Spanja për në Angli edhe nga shqiptarët? Nga shqiptarët po flise, kryesisht nga shqiptarët. Shqiptarët shkojnë në Spanjë? Shkojnë në Spanjë dhe nga Spanja, kryesisht në portet detare të Spanjës, nga Spanja shkojnë në Angli me kamion. Kryesisht ka pasur edhe nga ato shqiptar, po themi, emigrimi legal luxury që shkojnë me jahte, që kanë paguar shifra shumë të mëdha. Ka edhe nga ata që shkojnë me jahte? Ka edhe nga ata që shkojnë me jahte nga Spanja drejt Anglisë. Bëhet fjalë? Po mund të jenë deri në $35,000. £35,000. Emigrant VIP. Ato që janë VIP. Po pse me jahtë? Me jahtë nuk kapen apo? Sepse në momentin që je me jahtë, kontrollet janë shumë më të pakta, sepse mendohet se je për shef, patjetër është niveli ekonomik që ta lejon dhe policia nuk ka kontroll. £35,000 Po për disa shqiptarë atje të cilët janë të suksesshëm në fushat e tyre, ndoshta nuk janë asgjë. Eraldo, ndërkohë po lexoja pak te Desan, do pyes pak edhe Zakun, që shumë interesante se thuhej që Desan kishte një investigim dhe ka gjetur në TikTok një account, një llogari e cila e quante veten zyra konsullore në Londër. Edhe puna jonë shkruante në këtë faqe, vazhdon çdo ditë, dhe ne kemi gra me fëmijë. Regjistroni fëmijën tuaj, regjistroni fëmijën me emrin tuaj në Britani. Kjo është metoda që përdoret. Por tani kanë filluar të bëjnë reklama në TikTok. Pra zyrë konsullore në Londër, që mban një emër të tillë, shumë të tillë. Zak, I was reading the news on the Sun, and it was
they are saying, during our investigation, we found on TikTok account, which has since been removed, calling itself the Consular Services in London. This is the name of the TikTok account. It boasts that our job continues every day. We have women with children register their children with your name in the UK. This was the advertisement on TikTok to go in London, in Great Britain. Yeah, I would like to know where this place is and where they're trying to find the mothers, because it would certainly be a very interesting location. Është edhe kurioze dhe Zaku se si kanë arritur ta bëjnë, si kanë gjetur nënat me fëmijë që kanë arritur të cilin edhe këtë lloj lajmërimi në TikTok. Zak, last time you collaborated with Heraldo, even for the case of immigrants who pass through the channel. But would this be another case to investigate too? Herën e shkuar ke bashkëpunuar me Heraldon për kalimin me gomone nga Franca drejt Britanisë. Kjo mund të jetë një rast I dytë për të investiguar ndoshta. Yeah. Heraldo may be a father to be. Heraldo mund të jetë një baba I ri, për shembull. Me and Heraldo are always working, we're always talking with each other. He's one of the best journalists in the country, so yes, I watch this space for everything. You never know what could be next, it could surprise you even more. Ta përkthej këtë, Heraldo tash nga gazetarët më të mirë që ka Shqipëria dhe padyshim thonë sikur se kanë bashkëpunuar. Do të vazhdojmë bashkëpunimet tona dhe na vjen shumë mirë Heraldo të ta bëjmë edhe ne këtë komplimentin që ke arritur të bashkëpunosh edhe me Zakun, që sigurisht në çështje të tilla investigative dhe nga burimi. Pra ke arritur të gjesh edhe burimin në Zakun që është në Daily Express dhe po ashtu të silli këto investigime me shumë rëndësi. Ju falenderoj, Naci. Zak, what is another interesting topic that maybe you are, I don't know, investigating, if I may say, or that you think that is interesting for the next investigation? Cila është çështja tjetër e re investigative që mendon që ka interes apo do ta sillni? If I may ask you, for sure connected to Albania, not që ka lidhje me Shqipërinë, pra because me connected to UK, it's not. Kryesisht me emigrantët, Yes. with the Albanian immigrants. I can confirm that I'm working on something that is looking specifically at social media companies, TikTok and Instagram, and the way in which they are treating Albania and the impacts that they have had on Albania, and particularly migration, but also other illegal activities. Ai thotë që është duke investiguar, duke punuar me çështjet e rrjeteve sociale si TikToku dhe Instagrami, se si janë duke promovuar apo duke dëmtuar imazhin e Shqipërisë dhe sidomos duke u ndalur te çështjet e emigrimit, pra si janë duke e shfaqur Shqipërinë në këto rrjete sociale. Kështu që besoj do të jetë një punë e mirë edhe për treguar edhe pjesën pozitive që Shqipëria ka. This is marketing too, marketing and communication, how to use social media even on to promote. Yeah, it's still the cannabis growing house is one of the most looking for jobs, even for immigrants, and for sure, especially for our Albanian immigrants to UK. Është puna në shtëpitë e barit, si më e kërkuara. Pra akoma si më e kërkuara, still a trend. I mean, what I find remarkable is that the content that you find on TikTok, especially relating to cannabis houses, is as big as it's ever been. So, and obviously they are doing nothing to try and stop it, which is just, I think, astonishing. Okay. Fatkeqësisht thotë në rrjetet sociale si TikTok, puna në shtëpitë e barit është ajo e cila reklamohet më së shumti dhe ndjej keqardhje sepse deri në këtë moment nuk ka një ndalim të kësaj situate. Pra kjo është ajo çfarë ka habitur dhe atë më së shumti. What about the Albanian girls, Zak? If I may ask, I don't know why you're laughing, but it's not a personal question. It's just because I mean, he was usually in Albania as an immigrant, Zach. I mean, do they sometimes act in a way to get some documents too? Or are only the Albanian men who try to emigrate and, I don't know, ask as asylum seekers? Po për vajzat, gratë shqiptare, nuk e gjetur metodat të tjera, metoda ilegale për të hyrë në Britani, apo janë vetëm burrat që e shohin këtë si mundësi? I mean, I don't have the statistics to hand. I know that the majority of people going on the small boats are men. Obviously, there are some stereotypes about women and how they might try and get, places.
to be honest, it is a lot easier for a woman to claim asylum than a man. Oh, really? Zaku tha në fakt, nuk ka statistika asaj përket kësaj gjëje, por shumica janë burra të cilët kalojnë me gomone, por ka disa stereotipe për vajzat, si për shembull ato mund të fitojnë pak më lehtë një kërkesë për azil se sa një burr. For example, how? I mean, I suppose it is what the women pursue a relationship with a British man with the intention of trying to get a visa. The truth is, it doesn't really work because the authorities are clever onto it. So you have to present a believable relationship. But I think there still is that stereotype, this kind of thing exists. Një metodë për shembull e cila përdoret është që vajzat e lidhen me një britanik për të pasur një vizë, por autoritetet janë mjaft strikte dhe sigurisht që kontrollojnë, pra përpiqen të kontrollojnë nëse kjo marrëdhënie e tyre është e vërtetë ose jo. I want to know how they are testing it, their relationship. Si e testojnë marrëdhënien e tyre? They will ask very, very personal questions. They will go through all the social media. This is not like you just sit down and tell them that you're, together. Like, even if you are married, they will ask you personal questions about everything. Yeah. And I mean everything. Ata bëjnë pyetje personale, sigurisht, pyetje sa më shumë intime, në mënyrë që të kuptojnë edhe marrëdhënien e tyre, nëse sa e vërtetë është, sa e njohin njëri tjetrin apo jo. Kështu që është mjaft mirë zbulueshme, nëse ata nuk janë gënjeshtar të mirë, they are not good liars. Yeah. Thank you, Zach. Thank you for being with us in the morning. Zach. Thank you. No, thank you so much. Okay. Have a You're great welcome. day. Falenderuam Zakun, falenderit që ishe me ne. Shohim se çfarë do të ndodhë në vazhdim, cila do të jetë vëmendja që do tërheqin shqiptarët në lidhje me Anglinë. Për turizmin për mirë inshallah, se është dhe turizmi. Leturojmë ashtu, mund të ketë festivalet shumëta të cilat janë atje. Ne ndërkohë do të flasim pas pak me çiftin shqiptar-iranian, kështu që bëhuni gati.